Falënderimet i përkasin vetëm Allahut të madhëruar. Paqja Allahut dhe bekimet e tij qofshin i profetit ton Muhammed alayhi salam. Gëzimi për ardhjen dhe arritjen e muajit Ramazanit. Njerëzit gëzohen për shkaqe të shumta. Shkaqe të lejuara dhe shkaqe të ndaluara, të cilat të japin vetëse iluzione. Dhe ka shkaqe me të cilat Allahu, për të cilat Allahu i madhëruar na ka porositur dhe na ka këshilluar që të gëzohemi për ato. Dhe besimtari gjithmonë kur kujton mirësitë e Allahut të madhëruar, gëzohet, ndjen tek vetja e tij gëzim dhe kënaqësi. Dhe nuk ka mirësi më të madhe se sa mirësia e udhëzimit në fenë e Allahut të madhëruar. Nuk ka mirësi më të madhe se sa dashuria e punëve të mira. Nuk ka mirësi më të madhe se sa kur ti ndjen gëzim gjatë kryerjes së punëve të mira. A ka gëzim më të madh kur ti e kalon kohën tënde, kur ti shpenzon prej mundit tënd, prej fuqisë tënde, prej pasurisë tënde, shpenzon në ato vepra të cilat janë shkak për faljen e gjunaheve, janë shkak për zbritjen e mëshirës së Allahut të madhëruar. Vepron ato vepra të cilat janë shkak që Allahu i madhëruar të shpëtojë nga zjarri i xhehenemit dhe të fusi në xhenetet e tij. Muaji i Ramazanit është muaji i mëshirës. Është muaji i pendimit. Është muaji në të cilin dyert e xhenetit hapen dhe dyert e zjarrit mbyllen. Elus Allahun e madhëruar të na bëj prej atyre të cilët e arrin të muaj, e agjirojnë atë me sinqeritet dhe dalin të pranuar nga ky muaj. Prandaj, vëllai i dashur, gëzohu se ti po arrin të muaj. Gëzohu kur ti po agjiron të muaj dhe shikon se Allahu i madhëruar ta mundsoi agjërimin e këtij muaji. Allahu i madhëruar thot: "Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dhalika falyafrahu wa khayru mimma yajma'un." Thuaj, me mirësinë e Allahut të madhëruar dhe mëshirën e tij, le të gëzohen. Kjo është më e mirë, më me vlerë se ajo që ata mbledhin për pasurisë dhe të mirat të kësaj bote. Prandaj, vëllai i dashur, gëzohu se po vjen ky muaj madhështor, muaj i mirësive dhe begative të Allahut të madhëruar. Dhe prite me gëzim dhe kënaqësi dhe lutë Allahun e madhëruar ta mundsoj të agjërosh të muaj deri në fund dhe të bësh sa më shumë punë të mira. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.